Mirë, jemi rikthyer tashmë në pjesën e tretë programit Mirëmëngjes Shqipëri. Kujtojmë edhe një herë që na ndiqni drejt për drejt nga studio numër 1 Radio Televizionin Publik Shqiptar, po as na dëgjoni edhe nëpërmjet valve të Radio Tirana 99.5 MHz. Tani do të ndalemi në një tjetër projekt që ka një lloj rëndësie më tepër teksa bëhet fjalë edhe për një bashkëpunim. Komiteti Shqiptar i Helsinkit, që është një nga organizatat e para të shoqërisë civile në Shqipëri pas viteve 90, po zhvillon 18 ditë të hapura në disa shkolla të mesme të vendit, me qëllim ndërgjegjësimin e të rinjve për mekanizmat që mund të përdorin për të qenë më aktiv në vendimarrje. Në këto takime janë të ftuar gjithashtu edhe deputet të Kuvendit të Shqipërisë për të dëgjuar shqetësimet e të rinjve, ndërsa për pikërisht për këtë situatë ne do të kemi mundësi të diskutojmë me të ftuarat tona Ardita Kolmarku, menaxhere projektesh, dhe Servete Çeka, koordinatore projektesh pranë Komitetit Shqiptar të Helsinkit. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Mirëmëngjes, vajza, mirëserdhë. Tani, për ta kuptuar, janë zhvilluar një sër për këtyre takimesh dhe duam të dim shumë a ka pasur interes dhe a kanë shprehur interes pikërisht i gjimnazistët për këto takime. Janë realizuar realisht një sër takimesh, fokusi edhe interesi i gjimnazistëve ka qenë i shtuar. Në fakt që në fillim kur ne lançuam nismën edhe patëm kontaktet e para bashkëpunimit me Ministrinë e Arsimit dhe Sporteve, por gjithashtu edhe me 18 shkollat e mesme të vendit, u pa që të rinë si një pjesë e rëndësishme e komunitetit, kishin ideuar disa kauza sociale dhe dëshironin të ndanin shqetësimet e tyre me deputetët e zonës. Ndërkohë, Servete, cilat kanë qenë pikërisht këto shqetësime të këtyre gjimnazistëve? Nëse do ndalemi te shqetësimet kryesore, do t'i kategorizoja në dy kategori. E para është arsimi, pra kryefjala e gjitha takimeve ka qenë arsimi, dhe politikat e ndjekura me të, në disa nga takimet janë diskutuar, është diskutuar vendimarrja e fundit lidhur me bursat e ekselencës, po edhe problematikat ndryshme që i shqetësojnë ata, si për shembull këshillimi i karrierës e tjerë me radhë. E teksa ato kanë shfaqur këto shqetësime, jam shumë kurioz dhe të di si janë përgjigjur deputetët e kuvendit. Deputetët, në fakt, në momentin që janë njohur me shqetësime, shpeshherë disa prej tyre edhe janë të njohur, kryesisht pjesa opozitare, shikojmë që janë në mbështetje të disa prej zërave, pastaj kemi edhe pjesën tjetër, e cila shpeshherë normalisht ka tendencën për të sjellë në vëmendje të rinjve edhe progrese që janë realizuar në fushën e arsimit, por ajo çfarë kërkojnë të rinjtë në fakt është edhe çështja e parafrimit të kurrikulave, legjislacioneve që janë në fuqi në vendin tonë me rajonin, sepse shikojnë gjithashtu edhe në kuadrat program me exchange, që tashmë janë të njohura, që ata përdorin, ata shikojnë që të rinjtë, të cilët janë në vendet e rajonit, shpesh herë kanë disa bursa ekselente, disa përfitime paksa më privilegje në krahasim me e qartë, vetëm nëse na lejohet që të pyesim, cili prej deputetëve ka marrë pjesë deri tani në këto takime dhe nëse po, ka qenë dikush përveç se ka dëgjuar problemin, a është shqetësuar për të marrë një zgjidhje? Atëherë, prej deputetëve në fakt pa dashur të ndajmë asnjërin prej tyre, sepse nëse do ja vendosnim kampionin lider të disa prej çarqeve ku ka marrë pjesë, edhe pse në fakt është deputeti i çarkut të Dibrës, ai na ka shoqëruar edhe në çarqet e jugut të vendit, është zoti Lavdrim Krashi, i cili si një deputet i ri legjislaturës ka ndarë me të rinjtë edhe eksperiencën e tij në Londër, ai ka është kthyer tashmë është rikthyer në vendin tonë për të kontribuar në politikën shqiptare. Ndërkohë sa i takon deputetëve të tjerë, kryesisht edhe për shkak të agjendave, ju dini që kemi pasur një situatë dinamike politike në vend dhe kjo ka ndikuar që deputetët shpeshherë të zonave elektorale të mos ju bashkojnë takimeve dhe kemi munduar të përzgjedhim edhe zonat e tjera. Sa i takon shqetësimeve që kanë pasur të rinj, në fakt deri tani shqetësimi më i suksesshëm që ka arritur edhe në duart të kuvendit është një peticion i adresuar nëpërmjet një seance dëgjimore me grupin parlamentar të deputetëve miqtë e fëmijëve, një peticion i katër nxënësve në fakt cilët kanë përfaqësuar shkollën e mesme Raçi Qiringji në Korçë, e cila e adresohet kryesisht abuzimit seksual me të mitur. Ata e shihnin si shqetësim, sillnin edhe një eksperiencë vetjake të një prej shoqeve të klasës së tyre, që e kishin vuajtur të gjithë, le të themi, si brez dhe dëshironin që ta sillnin në vëmendje të kuvendit për të marrë masa paraprake para ndaluese. Po kjo është për të vlerësuar. Po. Ndërsa flasim për shqetësimet, ju përmendët dy shtylla kryesore, një ndër të cilat është edhe arsimi. A ka të tjera shqetësime që adresohen
interesojnë të rinjt edhe gjatë themi punimeve të këtij projekti. Pa tjetër që po, një nga këto shtylla ishte arsimi dhe le themi ato problematika që lidhen kryesisht me të rinjt, por nga ana tjetër kemi dhe le themi një vëmendje të shtuar të të rinjve ndaj problematikave në komunitet. Disa nga ata sjellin aksesueshmërinë e personave me aftësi të kufizuara, disa nga ata sjellin punësimin e këtyre personave. Pra problematika që i prekin ata në jetën e tyre të përditshme, janë gjithashtu disa nga nga tematikat që ata zgjedhin të diskutojnë në këto takime me deputetët. Dhe ndodh shpesh të paktën referuar rasteve që ne kemi parë, të paktën që janë transmetuar nëpërmjet televizionit, kur ka takime kështu mes deputetësh edhe grupeve të interesit ose në rastin konkret kanë qenë gjimnazistët, në shumicën e rasteve diskutimet përfundojnë në debate. Në debate ndoshta edhe me tone të ashpra. Jemi kurioz për këtë mbledhje tuaj, si kanë qenë tonet për sa i përket problematikave që kanë diskutuar? Në fakt, në këto mbledhje kemi parë që deputetët janë treguar miqësor me të rinjt. Kjo na në fakt edhe në fillim kur ne ideuam nismën edhe kur lançuam le të themi edhe bashkëpunimin me kuvendin, kishim edhe ne për së brendshme atë shëndetësimi. Nuk e diskutojmë që kanë qenë miqësor, kam hallën e gjimnazistëve. Deputetët do i kuptonin edhe të rinjt, por gjithashtu edhe nga ana tjetër të rinjt të kuptonin gjuhën e deputetëve. Deri tani kemi pasur edhe kemi konstatuar të qasjen miqësore, bashkëbiseduese. Fatmirësisht nuk kemi pasur raste debati ndërmjet grupeve të ndryshme parlamentare. Deri tani situata po vion në kuadrë ndërgjegjësimi dhe informimi. Dhe kur vion në kuadrë ndërgjegjësimi dhe informimi, a ka prej këtyre studentve, apo nxënësve, apo gjimnazistëve të cilët të kësa rikthehen takimit tjetër, kërkojnë një farë shpjegimi nëse është marrë në referencë dhe parasysh problematika atyre apo jo? Në fakt ne kemi përdorur një trik. Ka një kërkesë llogarie. Ka një kërkesë llogarie, ne kemi përdorur një trik, tashmë që edhe ne si shqiptarët mos i besojmë atyre fjalët e mërera, edhe nga natyrë kemi dhënë çdo gjë të shkruar. Në përfundim të çdo takimi ne kemi një pinky promise, një zotim miqësor. E kemi përkthyer për deputetët që në fakt është një zotim moderator me drejtë që drejtojnë këto takime, është paksa më i gjatë sa zotimet e presidentit, edhe në vetvete konsistojnë pikërisht në marrjen e disa iniciativave nga deputetët në mbrojtje të interesit më të mirë të fëmijëve, por gjithashtu edhe në përfshirjen e të rinjve në agjendat e tyre parlamentare. Deri tani janë nënshkruar nga gjithë deputetët që kanë qenë pjesë, ne shpresojmë që ata të mbahen si premtime të dhëna miqësore ndaj të rinjve dhe si rjedhoi monitorimi le të themi e të rinjve, ja kemi lënë në dorë shkollave për t'i varur në ambientet e tyre dhe në momentin që deputetët do rikthehen për të realizuar ato proceset elektorale dhe premtimet më vonë, të jenë të rinjtë që t'i kërkojnë llogari ndoshta edhe para publikut. Po pse jo, edhe për të përgëzuar këto 18 ditë hapura pikërisht nga Komiteti Shqiptar i Helsingit që po bën në kuadër pikërisht të dëgjimit të le të themi të zërave të rinj. Por për sa i përket projekteve në vazhdim, cila do të jetë agjenda juaj, me çfarë problematike tjetër do të merreni? Nëse mund të pyesë. Atëherë sa i takon projekteve në vazhdim, Komiteti i Helsinkit vjen misionin le të themi kyç që e kanë në kuadrin e sistemit penitenciar, institucionet e mbyllura ne vijnë të monitorojnë zbatimin e drejtave gjithashtu edhe nga ana e administratës publike ndaj qytetarëve të ndryshëm që kanë pretendime. Në fokus tonin do vazhdojnë të mbeten edhe problemet mjedisore. Shpeshherë shikojmë që kronika televizive shoqërohen, sidomos tani që afrohet vera, shikojmë edhe që kemi më shumë probleme mjedisore në zhvillim. Por ka një projekt të iniciuar, nuk është vetëm ja ju e tha që do të vijoj misionin në saj edhe Komiteti Helsinkit, por një projekt do doja ta veçoja, bëhet fjalë për nisjen e tij në 2019, projekti për mbështetjen në kuvendit dhe edukimin qytetar, cilat kanë qenë pritshmëritë fillestare tuaja dhe në ditën ku jemi kur sot që flasim sa janë realizuar këto pritshmëri. Në fakt, ka shenë një nga këto projektet ku përtej atyre objektiva që ne kemi pas vendos vetës në fillim, kemi patur edhe shumë mësime të mësuara gjatë rrugës, kryesisht me, do më thënë, lidhur me bashkëpunimin, bërën e gjërave të mundur, e gjitha me radhë. Me gjitha të, mund të them që përveç synimit të ti ndërgjegjësues, jam shumë e lumtur që në kuadrit këti projekti kemi arritur edhe rezultate konkrete, edhe këto takime të 18 ditëve të hapura nuk kanë ndenjur thjesht në kuadrin ndërgjegjësues, pra ne timsojmë fëmijëve thjesht rolin e kuvendit, por janë ndërmarrë hapa të tjerë më konkret, pra ata kanë përdorur pyetjet kundrejt deputetëve si një mekanizëm të llogaridhënies, kemi peticione që i drejtojnë kuvendit. Gjithashtu si një mekanizëm për të adresuar shqetësimet e tyre në kuvend, pra për te ndërgjegjësimit jemi të lumtur që kemi patur dhe rezultate konkrete të arritura. Pra në rastin konkret po bëni dhe teorinë, por po mundoni të bëni dhe praktikën e këtë. Po përgatisni një brez i cili sigurisht do të jetë në gjendje që të kërkojë të drejtat e tij në të gjitha format e mundshme, qofshin ato dhe ligjore.
Dhe teksa bëjmë një përgatitje të tillë, qoftë teorike, por qoftë edhe duke i mundësuar pak prakticitetin. Çfarë mund të themi, apo të parashikojmë për të rinjt që mund të jenë pjesë e politikës në të ardhmen? A janë ato më të përshëndruar si rrjedhoje problematikave që referojnë tani për t'i dhënë një zgjidhje në të ardhmen? Shikoj që pjesa më e madhe e të rinjve në fakt, edhe pse ekipet për të drejtuar edhe për vendimarrje, në nesër ditë mund të jenë ata të cilët mund të jenë pjesë e një vendimarrje. Disa pritur në fakt edhe në këto takime kanë shprehur drejt për drejt drejt deputetëve dëshirën e tyre për të qenë një të ardhmë deputet, kandidat politik, për të drejtuar leadershipe politike. Ne shikojmë që ata janë paksa më të mirë strukturuar, e njohin shumë mirë komunitetin ku jetojnë, i dinë shqetësimet, por më rëndësishme ata arrin të përcjellin mesazhin që realisht zëri i tyre është i rëndësishëm dhe duke parë këtë partneritet që kanë me njëri tjetrin dhe bashkëpunim, ne deri tani parashikojmë që ndryshime të mëdha do vinë për legjislativën në vendin tonë. Kryesisht mbi bazën e rekomandimeve që të rinë vetë kanë sjellë, sepse ata tashmë janë të rinë që e njohin shumë mirë rregullorin e kuvendit, e njohin shumë mirë mënyrën se si mund t'i çasen kuvendin nëpërmjet peticioneve dhe mekanizmave, si nisma ligjvënëse apo për të kërkuar një seancë dëgjimore me deputetët, por gjithashtu nuk e kanë as frikën brenda vetes, ndoshta Brezioni më parë kishte frikën e kontaktit dhe kuvendin e shikon si një institucion të largë, tashmë të rinë nuk e kanë frikën brenda vetes dhe kërkojnë për mbushjen e detyrimeve që shteti ka ndaj tyre. Qartë. Mirë, ne ju falenderojmë shumë për gjithë punën e mirë që keni bërë me këta të rinë, dhe pse jo që mund të jenë ardhmja e kuvendit të Shqipërisë. Faleminderit. Falenderojmë. Ndërkohë, nga viti i ardhshëm, individet tregtar dhe të vetëpunësuarit do duhet të paguajnë më shumë taksa. Jo, dëgjoj mirë. Se di un, po duhet ta dëgjosh her pas here të mos e harrosh. Pra dhe këto taksa më të shumta do të paguajnë në formën e tatimit mbi të ardhurat nga biznesi, ndonse taksa e biznesit të vogël, do të vijoj të shëndroj zero. Po, jo, do më thënë, ne po ta lëmë zero taksin e biznesi, po ti do paguash sa taksa tjera. E qartë, e kuptua. Po shkojmë prapa tje ku ishim. Ndjekim kronikën për më tërë. Si?